Kosta, videot e tua, shpejt shpejt. Prindjer. Gzuar. Prindjer. Po të heq. Ej, është e treta kjo. Edhe, po kam një apelur për Kaoni që ta sillin më shumë mamura. Zotri, kërë qyriti këtu. I kam luj fem. Se, ta sillin më shumë mamuras nga kjo, vla, se... Maro shpejt. Maro shpejt. E pa shpejt kjo. Kjo duhet kërkoni. Edhe vjen. Vazhdoj. Po, tani, ti fusë sa video unë për shplari për... Kemi një video të farë. Që është, me kemi një sotë me propozim martese. Që është kjo? Ozuni. Po kjo është super! Ka po një super propozim. Edhe... Kjo është super! E ka martë dashur në stadium edhe ka propozu për martes. Kjo është lajmë vasë, ko që donë edhe me Granada që vjenë kategorisë primera divizion, gjëra si këto. Olta, si duke se ti që kekë shu... Si duke të kjo propozim? Shumë i bukur. Në që vajzë dhe donë të një tjilë. Super, është? Shumë i bukur. Si gjuhet kjo vajzë, a kosa? Emocionet të papara. Unë e një vajzë dhe... Unë me zi ma e men emin e grus ti, me të majtë grus ati. Në njërë të dhe Warda kanë ko bashkë dhe janë vërtet, unë i njërë të dy, janë shumë dashurë, unë kanë folur dje. Sepse kanë pas studente. A, kanë bëruar për? Është për drejtësi, është studente për drejtësi. A, thashtë se kushtet e kinesis? Jo. është studente për drejtësi dhe pra ndaj e kam njërë. Super, kjo është një mirë dhe në të dy shumë qërat mirë, shumë njërës të mirë dhe unë vërtet i uroj jetë. Super video e parë, Kosta, vërë.